Po ashtu me mjaftë rëndësi sot, je përmende pak më herët Tomor, është edhe konferenca e quajtur Rrugova dhe Perëndimi, e organizuar nga Lidhja Demokratike e Kosovës, ku është ftuar dhe kryeministri shqiptar Edi Rama. Si është vlerësuar aty figura e Rrugovës? Në këtë konferencë ku është debatuar kryesisht raporti i urtë i matur dhe është edhe një raport i cili ka ditur ta ndërtoj vetëm me karakteri dhe mënyra ti, kanë vlerësuar panelistët e figurës së Rrugovës në atë konferencë, ka bërë një krahasim edhe aty në fjalimin e tij kryeministri Rama ka thënë që urtësia Rrugovës e fryma e tij e bashkimit dhe politika e tij e matur është mësim për të gjithë ne dhe nga aty kryeministri Rama ka përmend faktin se ajo pjesa e diskutime ku ka qenë sidomos gjatë negociatave që kanë qenë në Vjenë, që kanë filluar nga viti 2004 dhe në vitin 2007, Rrugova u bëi barabart me në mes të atyre që nuk ishin të barabart, ka theksuar kryeministri Rama, pra e ka vlerësuar lart figurën e tij dhe e ka vënë theksin e veçantë se maturia dhe meçuria tina duhet në këto momente i duhet politikës shqiptare. Gjithashtu figurat e tjera si ish kryeministri Maksimo D'Alema ka vlerësuar rolin e lartë të Rrugovës në veprimet dhe në maturinë e tij, sidomos në fillimin e konfliktit të viteve 90-ta ku D'Alema theksoi faktin se gjatë takimeve që kisha me Rrugovën gjithmonë jam befasuar nga mënyra se si ai komunikonte argumentin dhe fuqia e tij argumentuese për të nxjerrë më të mirën për qytetarët e tij dhe për Kosovën.